Thank you. Faleminderit, faleminderit Jorida, faleminderit Toni, dashur minister, të dashur krer të institucioneve të drejtësisë, të dashur antar të Këshillit Kombëtar për Integrimin Evropian. Do shiroj të them në fakt të dashur miq, sepse shoh shumë miq këtu. Është vërtet kënaqësi për mua, siç e thatë edhe ju Jorida. Në fakt, 24 vite në Parlamentin Europian, I kam ende të gjalla në kujtesën time, dhe sa herë jam në kuvendin e Shqipërisë, ndjehem sikur jam në shtëpinë time. Dhe siç e that ju, ky është edhe shkëmbimi I parë në këshill në cilin vi unë që prej ardhjes time në Shqipëri. Në fakt, kisha dëshirë që të kisha qenë edhe më parë, megjithatë më vjen mirë që jemi këtu në këtë tryezë të rrumbullakët të gjithë, sepse siç e that edhe ju, ky këshill ka një rol shumë të rëndësishëm për të luajtur, përveç rolit që luan dhe komisioni juaj dhe ky rol është që negociatat për antarësim në BE të bëhen të qarta edhe për publikun, të lejohen kështu dhe debate publike sepse antarësimi në BE nuk është thjesht një çështje për teknokratët, nuk është një çështje thjesht për qeverinë, por është një përpjekje e mbar shoqërisë dhe na përfshin të gjithëve ne. Për këtë arsye jam shumë I kënaqur që jam këtu dhe mirpres këtë nismë nga ana juaj për të rishikuar ecurinë e Shqipërisë në përmbushjen e rekomandimeve të BE-s në fushën e sundimit të ligjit së bashku me krerët e institucioneve më të rëndësishme të drejtësisë, pasi ata kanë një rol shumë të rëndësishëm për të luajtur. Këto rekomandime janë jo vetëm përparësi dhe prioritare për procesin e antarësimit të Shqipërisë në BE, por kanë të bëjnë me çështjet e cilat janë me interes për të gjithë aktorët e shoqërisë dhe për këtë arsye duhet të diskutohen në një format gjithëpërfshirës dhe me konsensus duke filluar këtu nga Këshilli. Më lejoni me pak fjalë se ku jemi ne tani në procesin e antarësimit. Në fund të nëntorit, Shqipëria dhe BE-ja përfunduan procesin e analizës së legjislacionit, siç njihet ndryshe screening, dhe umbuluan të gjitha fushat e legjislacionit Bashkimit Evropian, një super përpjekje dhe dëshiroj të falenderoj Majlindën për të gjithçka që ka bërë ajo dhe ekipi e saj. Objektivi ynë I përbashkët tani është çelja e grup kapitullit të çështjeve thelbësore, sa më shpejt që të jetë mundur. Dhe për këtë arsye, qeveria e Shqipërisë miratoj në dhjetor një udhërofyës për sundimin e ligjit për reformat më të rëndësishme dhe veprimet që duhet të ndërmarë vendi në mënyrë që të ecë përpara për negociatat për antarësim në BE. Puna po vijon në Këshillin e BE-s për ta rishikuar këtë udhërofyës, si edhe atë që ka të bëjë me reformën e administratën publike. Atëherë, pse janë sundimi I ligjit dhe respekti për të drejtat themelore në thelb të procesit dhe politikës së zgjerimit të BE-s, sepse së pari bashkimi dhe mbi të gjitha bashkimi Europian është në fakt një organizim në cili bazohet të këto vlera. Dhe në këtë frym, për herë të parë, Shqipëria dhe vendet të tjera cilat kanë ecur përpara në antarësimin e tyre në BE, janë do t'u jepet një mekanizëm që është dhe mekanizmi I vetë BE-s për të identifikuar ecurinë dhe shqetësimet që ekzistojnë në fusha të ndryshme, që quhet raporti I sundimit të ligjit dhe Shqipëria pra në këtë mënyrë po vendoset në të njëjtën fush me shtetet antare të Bashkimit Evropian. Kjo do të thotë që ne intensifikojmë dialogun me institucionet shqiptare, që do të thotë që presim më shumë përgjegjshmëri dhe më shumë rezultate. Përveç kësaj, ne kemi edhe planin e ri të Bashkimit Evropian, planin e rritjes për Ballkanin Perëndimor, I cili do të jetë katalizatori jo vetëm për të mbyllur atë hendek ekonomik dhe shoqëror që ekziston ndërmjet BE-s dhe rajonit, por edhe për të avancuar në reformat që duhen për të bërë antar në BE përfshirë sundimin e ligjit. Dhe tani të kalojmë tek dita e sotme. Siç e dini ju, Bashkimi Evropian ka qenë një mbështetës I palëkundur dhe I fortë I reformës në drejtësi, e cila u miratua me mbështetjen e të gjitha partive në 2016-ën. Ne vijojmë me monitorimin e kësaj reforme, zbatimin e saj, duke u siguruar që të gjitha standardet kushtetuese dhe ligjore, jo vetëm që ekzistojnë, po dhe aplikohen plotësisht siç duhet, dhe për këtë kërkohet bashkërendim dhe bashkëpunim nga të gjitha institucionet e drejtësisë, me synimin që t'i jepet drejtësi qytetarëve dhe që të rritet besimi I tyre tek drejtësia. Dhe ka disa çështje shumë të rëndësishme të cilat në fakt kërkojnë edhe vëmendjen tonë, janë
i kemi sqaruar edhe në raportin ton të analizës e legislacionit, edhe në udhërrëfyes. Efikasiteti i qyqësorit vazhdon të mbetet sfida kryesore, sepse çështjet e mbartura në të gjykata kërkojnë veprim të menjëhershëm, dhe ne kemi sjell edhe rekomandime, si për shembull edhe nevojën për një udhërrëfyes, se si të ulet numri i këtyre çështjeve të prapambetura, duke parë kështu dhe duke patur parasysh edhe një rishikim nga homolog të BE-s dhe në lidhje me efikasitetin e drejtësisë. Pavarësia e gjyqësorit është themelore e cila fillon në fakt me një sistem të fortëve të qeverisës, që do të thotë me standardet më të mira dhe më të larta të vlerësimit të gjyqtarëve, prokurorëve, emërimet e tyre dhe transferimet e tyre. Kjo do të thotë që këtë duhet aplikuar në të gjitha nivelet e drejtësisë, përfshirë edhe emërimet e antarëve që nuk vijnë nga sistemi gjyqësor. Dhe këtu dëshiroj të them që transparenca, meritokracia dhe integriteti të gjithë kandidatëve duhet të sigurohet në çdo moment, dhe që ne presim jo vetëm punë të fortë, por edhe vullnetin e plot politik që të tejkalohen bllokimet e ndryshme potenciale që mund të ekzistojnë, që ato të zhbllokohen sa më shpejt që të jetë e mundur, dhe kjo është urgjente sepse mandati i dy krerëve ka përfunduar tashmë në 10 orë 2023. Prandaj më lejoni që të përmend edhe një herë nevojën urgjente që ka Parlamenti për të trajtuar emërimet tashmë të vonuara të avokatit të popullit, dhe dëshiroj t'ju uroj mirëseardhjen avokatës popullit tu, por edhe komisionerit të antidiskriminimit, të cilat si institucione luajnë një rol shumë të rëndësishëm në Shqipëri, dhe çdo lloj vonese do pson funksionet e tyre. Në fund po jon garancia, profesionalizmi dhe integriteti janë kyçe. Shkolla e magjistraturës në bashkëpunim me këshillat dhe inspektorin e lartë të drejtësisë është themelore. Integritet do të thotë që standardet e vettingut duhet të rryhen edhe pasi të ketë përfunduar procesi i vettingut. Bashkërendimi ndërmjet të gjitha institucioneve dhe angazhimi i tyre për të sjellë rezultate në këto aspekte kyçe janë thelbësore. Ne kemi sjell dhe do të vijojmë të sjellim asistencën e duhur teknike për t'u mbështetur dhe për t'u siguruar që të gjitha këto procese janë në përmbushje të standardeve më të larta të Bashkimit Evropian. Në mbyllje, më lejoni të them që me kënaqësi pres të dëgjoj nga krerët e institucioneve kryesore të drejtësisë se si do t'i përmbushin ato të gjitha impenjativat që vijnë nga antarësimi nga procesi antarësimit në BE, cilat janë sfidat e tyre gjithashtu. Nga ana ime, unë mund t'ju siguroj që mbështetja jonë do të vijojë dhe së bashku ne do ta bëjmë realitet dëshirën e qytetarëve shqiptar që sundimi i ligjit dhe lufta kundër korrupsionit të jetë e fortë dhe të ecim përpara në antarësimin e Shqipërisë në BE. Zoti ambasador, jo imin e punës në klasterin e parë, por njëkohësisht edhe për mesazhet e qarta dhe konkrete për fushat të cilat duhen vazhduar të punohet. Stafi i Këshillit Kombëtar të Integrimit ka analizuar në detaje raportin e screening, raportin e progresit për vendin për vitin e kaluar, ka ndar ato në plane pune për institucionet dhe në komunikim të vazhdueshëm me institucionet. Ne sot besoj kemi një listë të mirë çështjesh të cilat duhet avancojmë përpara. Pa vonuar, më lejoni që t'ja jap fjalën prokurorit të përgjithshëm, i cili ka edhe një çështje agjende sot, ndodhet dhe prokurori i përgjithshëm i Spanjës në Tiranë për të vazhduar takimet bilaterale me prokurorin. Unë, zoti Çela, do t'ja ndërpres fjalën mbas 5 deri në 7 minuta. Shpresoj që të fokusoheni në drejtimet kryesore të detyrimeve që ka institucioni juaj në këtë proces dhe masat që ju po merrni. Faleminderit. Faleminderit, zonja Tabaku.